Ndërsa kanë mbetur vetëm 9 ditë nga takimi shumë pritur, Trump, Kim Jong-un, duke se Shtetet e Bashkuara nuk kanë hequr dorë nga linja e ashpër e komunikimit diplomatik. Sekretari i Mbrojtjes James Mattis ka deklaruar në mënyrë të prerë se Korea e Veriut nuk do të përfitojë asnjë lehtësinë të sanksioneve, derisa të ketë treguar hapa të verifikueshme dhe të pakthyeshme për denukularizimin. Ndërsa mori pjesë në një samit vjetor të sigurisë në Singapore, Mattis ka deklaruar se duhet mbajtur një qëndrim vigjilent e gjithashtu duhet treguar një qasje bashkëpunimi të fort në mënyrë që negociatat të sjellin rezultat. Samiti 12 qershorit në Singapore ka të i kaluar deri më tani disa pengesa që shkuan deri në anullimin e ti nga presidenti Trump, i cili nëpërmjet një letre argumentoi vendimin si një mbas ndaj gjuhës retorike dhe aspak të matur të vendit komunist. Të premte në një kthesë të jashtëzakonshme, Trump konfirmoi se takimi do të mbahet në datën dhe vendin e planifikuar, pavarësisht ngjarjeve të ditëve të kaluara. Ndërkohë bisedimet midis diplomatëve kanë vijuar në mënyrë intensive. Çështja e denuklearizimit për një kohë të gjatë ka përplasur dy vendet dhe mbetet aspekti më i diskutueshëm e sfidues i çdo marrëveshjeje të mundshme. Regjimi i Koreas së Veriut ka treguar historikisht mungesën e vullnetit për të hequr dorë nga potencialet bërthamore, të cilat i shesin një garanci për mbijetesë përballë kërcënimeve të Shteteve të Bashkuara.